Breathe bug. Okay. Pacha bekimi dhe mëshira Allahu dhe gjelë qonë bi ju vlezë dhe motrat të nderuar, ne sërish vazhdojmë me takimet tona të së premteve, dhe që normal kur kemi folë në hyrje të tre muajve, kemi thënë që janë muaj të begatëshëm për shkak se brenda këtyre muajve ka net, dit, net, një interval kohor ko shumë i frytëshëm për besimtarin, varsisht sa besimtar shuzon atë. Me stira është përmendëm se në këtë muaj që gjindemi tani, muaj i Recep, nata e 27 e që bije 2 prili në mbrëmje, e marta në mbrëmje, është nata e Isras dhe Mirajit. Prandaj, sot shuzërasin që diçka të flasë një dhe me Isran edhe Mirajin, ku mësë mirë referans për ne dhe burim, më i mirë për ne është vetë Kurani lidhe me këtë ndodhi. Para se të hynë ajetin e sures Isra, ajet numër 1, cili fletë mbi këtë ndodhi, pikërisht njërë dua të bëj një hyrje se çka janë mucizet, ndodhit, fenomenet binatyrore të cilat kanë ndodhë me pejgamberët në të kaluarën. Lezër, normal që mucizet nuk janë në potencialin apo fuqin apo me fuqin të pejgamberëve. Nuk ka asgjë të bëj me pejgamberët. Mucizet janë vetëm ndodhit dhe fenomenet të cilat kanë demonstru fuqin të Allahut. Është në pyetje fuqia e Allahut. Kur është në pyetje fuqia Allahu Dujjelal, neve nuk na mbetet as pak të gjykojmë a është e vërtet apo nuk është e vërtet. Por vetëm se ti nënshtrohemi, pasi që mucizet kanë dy qëllime, një, ta dëshmojnë njohshmërinë dhe fuqinë të Allahut Dujjelal, dhe dy, ta dëshmojnë apo ta deklarojnë vërtetësinë të atij pejgamberi. Listen, sa herë që pejgamberët kanë mbetur në momente të vështira, sa herë që pejgamberët kanë hasur momente shumë të vështira, kur u është mbaruar durimi atyre, kur është përfunduar sabri atyre, në ato momente kam bërir intervenimi hynor, në ato momente kam bërir ndihma Allahu Dujjelal, në ato momente kam bërir mucizi Allahu Dujjelal. Dhe në këtë rast, si kurse që edhim, në momenti kur mbeti Ibrahimi a.s. përbal me zjarin, bëriu ndihma Allahu Dujjelal, eftofi zjarin. Në momentin kur Musau a.s. mbeti për para detit, Allahu e qajti detin në dyshë. Në momentin kur Junusi a.s. mbeti në bark të peshkut, Allahu bëriu me intervinim e ti dhe e shpëtoj robin e ti, pejgamberin e ti. Ashtu mbriu dhe ndihma Allahut për mes shiut dhe tufanit, Nuhit a.s. Dhe kur vim tani të pejgamberi jonë i fundit, flasim për një kokë që ka qënë shumë e rënd për pejgamberi. I vdes shoqja ti, i vdes migja ti, do më thënë bashtetja kryesore e ti, dhe mbetet vërtet pastë në mëshirë të Allahut Dujjelal. Muna atë moment e disa musliman ishish përngur në Abisinin, dhe Mekja kishte mbet shumë e thatë, dënim ishte për besimtarët. Dhe pritë ishte një intervenim hynor. Muna atë raste, Allahu i amundsoj pejgamberit ton, Isran dhe Miraj. Udhtimin deri te Allahu Dujjelal. Një udhtim të shenjt, një udhtim me plot myshde, një udhtim me plot përgëzime, një udhtim me plot urtësi, një udhtim me plot reflektime dhe mirësi për pejgamberin ton. Lezër, qaj pejgamberi cili me frikë ndoshta, me niqin kiamete, me niqin probleme, strese dhe panika, mund të fale me zorë dyre qate, fshehu razi në shpi, flasim për kohën kur ende nuk ishte bë farz namazi, që i njëti pejgamber Allahu ja mundësoj në Kudus i Sherif të afale 124.000 pejgamberve namazin. Imam i 124.000 pejgamberve. Qëfar i krami nga në Allahu, qëfar blere ka nga në Allahu Dujjelal, qëfar dhuntie, qëfar shpërblimi, qëfar dhurate nga Allahu Dujjelal, dhe më tëmë për pejgamberit tonë. Lëzër, Israja dhe Miraji është një mucizë e cila përbëhet nga dy pjesë. Pjesë e parë është udhtimi horizontal, prej në Qabe, Mesjidi Haram, Mekke, deri në Palestinë, në Kudus i Sherif, në Mesjidi Aksa. Është udhtimi horizontal, për mes burakut. Këtë ja ka mundësu Gjibrili. Dhe mande vionën udhtimi i dytë, udhtimi vertikal, prej në Kudus i Sherif, për me 7 kajtë qiejve, deri në takimin me Allahun Dujjelal. Dhe a besoni që kjo udhtim ka ndodhë brenda disa momenteve. Gjithë kjo udhtim i lartë ka ndodhë brenda disa momenteve. Sa që thuajnë, dietarët që udhtimi horizontal nuk e ka kalu 2 ose 3 sekonda. A mund të paramendoni. A është kjo mucizë apo çka është?
dhe neve nuk na mbetet të gjykojmë me këto logjika tona të kufizuara. Nëse kishim marrë një milingon e cila hec për te i dhomës, nëse ishtë dasht ajo milingon të ustoj dheri të pika qendrore e tavanit, ndoshtë asaj kishtë marrë me orë dhe sa të shkojë. Mirë, por neve brenda një sekunde mund të angrejmë milingonën lartë dhe mund të zbresim. Dallimi jonë që është si kries kries, dhe ta një gjbeti në fushin të Allahu Dhul Gjelal. Lezër, kjo mucize, i te kalon kret, hapsirat, kohrat, vendet, shpejtësinë e zërit, shpejtësinë e dritës, lëvizje të trupave qiellore, krejt këto kritere të fizikës, të logjikës, të kimikës, krejt i te kalonën mucizja e Isra's dhe Miraxhit. Që do të thotë këtu, sa herë që shkenca të tentoje, të argumentoje, të elaboroje këtë fenomen përmes rezultateve të eksperimenteve, të të mbese e pa mjaftuar, të të mbese e pa sukseshme, pasi që nuk mund të matet, nuk mund të eksperimentoje diçka çka është, do më thënë, përmes hynis nga ana Allahu Dhul Gjelal. Pra ndaj themi, është diçka një sprov e madhe për zemrën, jo për logikën. Logika nuk mund të futet në këtë sferë. Po, zemra po. Zemra nëse beson do të të po ka ndodhë. Nëse zemra s'beson, atë do të hakase, do të mundohet, do të tentohet të mase me këtë, me atë formulë, me këtë shpejtësi, me atë shpejtësi kështu më radh. Dhe do të mbesë në fund kërkundi. Prandaj themi kjo mucize është mucize e cila e ka kontrollu, e ka testu zemrën e besimtarit. Lezër. Ajeti thotën linurihu min ayatina. Që ne ati ja bëm këtë udhtim, pse ndodhi këtë udhtim? Që ne ati t'ja mundësojmë, do me thënë, qka t'i mundësojmë të shohe disa shenja nga ana Allahu Dhul Gjelal, disa shenja nga ana e Perëndis, të cilët shenja nuk kanë qenë të mundur të shihen deri në ato momente. Allahu Dhul Gjelal ati, pejgamberit ton, nuk ja ka shfaq këto në tokë, por e ka marrë deri në qiej. Lezër, udhëtimi i parë fillonën me destinacionin e parë në Kudus i Sherif, prej në Mekke, prej në Qabe Bejtullah, deri në Kudus i Sherif. Dhe aty është takimi i parë me gjithë pejgamberët. A dini çdo të thotë ky takim? A dini çdo të thotë Allahu t'i japë pejgamberit urdhër falë ti namazin pejgamberëve, falu ati namazin pejgamberëve, udhëheqë ti namazin, bëu ti imam. A dini çka kuptim ka kjo? Kjo ka kuptim, cili pejgamber ka qenë para ti, me qindra, me mijëra pejgamber, qka kanë qenë, qindra, mijëra pejgamber, qka kanë qenë para ti, kanë qenë, qka kanë qenë, pejgamber me shpalja, apo pa shpalje, me libra e pa libra e me broshura, e kështu me ratë, që të gjithë marin fund në ato momente kër i thotë Allah u ti fale namazin. Gjithë khatemul e mbia vura pejgamber me fund me pejgamberin a.s. Shpalja me fund me pejgamberin a.s. Pejgamberet marin fund me pejgamberin a.s. Gjithë këto ja dëshmojnë dhe ja nënshtrojnë pejgamberllëkun ati. Gjithë i bëjnë teslim dhe nënshtrim pejgamberit ton. Gjithë lidhen pas pejgamberit ton. Do më thënë, krejt librat bazojnë të librit që i ka zritë pejgamberit. Gjithë pejgamberllëqet, vahi, shpalja, bazojnë dhe merë fund në me pejgamberin ton. Do më thënë, prandaj e kanë problemin sot për ta kuptuar Kudus i Sherifin. Gjamin Aksa, e kanë problem fe tjera ta kuptojnë. E kanë problem fe tjera ta respektojnë atë si e muslimatë. Nga që dhe duhet t'ja nështërën, si që ka si ku se ka qënë edhe nështërën në kone pejgamberit a lesiram. Pra ne nuk e kanë letë këtë pun ta nështërën këta. Nuk e kanë letë ta apin dorën që të thojnë se kjo është prone jo. Nuk e kanë letë. Pasi që dhe duhet e dhe fen ta nështërën të ne. Pasi që dhe duhet t'i besojnë islamin. Pasi që dhe duhet t'i besojnë Kur'anit. Pasi që dhe duhet t'i besojnë pejgamberit. Pra ne mësë miri ta luftojmë tojnë ata. A ty dhe vlera pejgamberit ton, a ty dhe vlera të fest ton, se ti ishte kolla për ta besu atërës dhe dilte vlera dalimi i sendeve në mejdan, nëse së është sëmundja se adhim vlerën shëndetit, nëse së është nata se adhim vlerën ditës, nëse së është lodhja nuk adhim vlerën pushimit. Pra edhe këto problemet të regon që diçka e vlefshme është aty, diçka shumë e rëndësi është aty. Pra daj pejgamberi edhe pse ju bë fars namazi, po thujse 17 muaj Allahu e lejojti pejgamberi tjetë i drejtuar ka Kudusi Sherifi. Jo nga qafja. Para mendoni është anë kundër. So, pejgamberi 17 muaj ka qenë i këthyër me shpin nga qafja e me ftyn nga Kudusi Sherifi nga Palestina.
Këtu Allahu deshti ta bëhe pjesë në besimin tonë Kudusi Sherifin. Ta bëhe pjesë, do më thënë, në kiblen tonë. Si që është kibla Qabja, fillimisht ka qenë kibla, do më thënë, Kudusi Sherifi. Lezër, kur themi të ajeti, linurjehu min ajatina që ne ati ti tërgojmë disa isharete, disa shenja, disa sende të reja. Fillimisht ai e parë Gjibrilin original për herë të parë pejgamberin, gjatë këtij udhëtimi. Me 600 fletët e tij, sa që thot pejgamberi alayhis salam, në çdo lëvizje të fletëve të tij, krahëve të tij të Gjibrilit, derdheshin gurales të çmuar diamant të ndritshëm, para mendoni me miliona. Çfarë bukurie, çfarë madhështie, çfarë krijimtarie nga Allahu Dhuxhelal. Dale truri këtu nuk punon. Prandaj themi Israja dhe Miraxhi për shumë aspekte është një demonstrim i shpirtit, i zemrës, logjikës, ku i thotën dalë, se nuk është isa jote, këto është isa im. Këtë une kuptoj jo ti. Këtë ti nuk mund të kuptojsh. Pasi që e pa Gjibrilin vlezër, e pa pejgamberin dhe Betul Ma'mur. Betul Ma'mur është vendi ku është adhuruar nga ana melekëve, si kurse ne sot bëjmë adhurim rreth Qabes, dhe të e mikar Qabeja, në namaz lidhemi për të Qabeja, kiblen tonë kemi Qaben, qendrën tonë kemi Qaben. Njëjtë në përqiej Allahu me lekëve u ka caktu Betul Ma'mur. Çu e mbrohet? Kibla e tyre. Dhe ka pa pejgamberi 70.000 melek tu ke para durim. Subhanallah, 70.000 melek. Me mira melek vetëm në sejdë. Me mira melek vetëm në ruqu. Me mira melek vetëm në kia, vetëm në ndetje. Dikush vetëm në tokë me ba. Dhe këto para pun janë krijuar. Ai ma nuk bën çë tjetër. Deri në ditën e gjykimit, çka punë ka? Tjetër çka pa pejgamberin alayhis salam? Pati takim me pejgamberët, bisedim me pejgamberët. Dhe këtu transmetimet janë të ndryshme, disa transmetime thonë që kjo ka qenë gjatë kthimit, dhe disa thonë që kjo ka qenë kjo këto dialoge kanë do të gjatë udhëtimit, jo gjatë kthimit. Sidoqoftë, neve nuk na intereson këto detaje, pasi që këto detaje nuk e fuqizojnë rastin, nuk japin shumë pojë në rastin. Dhe nuk është qëllimi këtu se kur ka udhëtu dhe me çfarë dialogu ka bërë me cin pejgamber. Është me nësi mesaje që ka janë për ne. Qëfar dhurata tjetër i dha Allah pejgamberit? Qëfar pa pejgamberit tjetër gjë? Se udhtimi si ndodhi shpejtësia cilët ndrimi i melekëve, ndrimi i mjeteve përquse, to janë sendet të cilët mundet detajisht neve t'i hasim në për libra, në për sajtet të ndryshme mund t'i shohim gjatë medjave, e kështu me radhë, mirë po, që është me nësi pikërisht Allahu ja tregon Gjibrilin original me 600 fletët e vetë, Allahu Dhuxhelal ja tregonën Betul Ma'murin, shpin për adhurim kiblen të melekëve, Allahu po ashtu ja mundëson të shoh disa bukurit të gjennetit, të shkel në gjennet pejgamberi. Do më thënë, aji pejgamber i cili diri në ato momente folte, vetëm me koncepte nga ajo qka ka ledzung në Kur'an, erdi momenti pejgamberi me sy të gjveshu të shohe ato. Dhe më pasë, ndryshe dhe ti tregon të pejgamberi ato sahabëve, shohet të vetë, si kurse qënë. Kure përshun gjennetin, thot, mu të regon një lumë, anët të cilët të lumit janë një erë shumë të këndshme, dhe në gjdo prekje me gishtat të ujit, lishon të tjetër erë alamat të këndshme, dhe fundi i ujit ka qënë me guralesa të qmuar. To janë konceptet të cilët ne mund të të regojmë me këto fjalë, me këto dimenzione tona të dynjas. Për ndryshe, këto janë sendet të cilët i te i kalon shqinsat tona, i te i kalon potencialin, kapacitetin tonë, diapazonin ton. Dhe ne s'kemi si ndryshe i kuptojmë këto sende, andaj pejgamberi këto i ka sqaruar me pak fjalë që ne të mund t'i kuptojmë, por jo që janë kështu fiks me ato rrërat apo zallet apo guraleca të siç e ne që i shohim rreth dhumeve apo rreth bregdetave. Janë shumë diçka më tjetër, më të këndshëm, më të bukur, më të çmuar kështu me radhë. Dhe këto i ka pa pejgamberi sa. Dhe ka pyetur çka është ky lum? Ka thënë ky është lumi jot që u kthyeri. Lumi me të cilin ti të shpërblehesh dhe lumi ku ti këto do t'i presish, domethënë robërit e tu dhe t'i presish në këtë vend të qmuar. Lezër, pas kësaj, pejgamberi ju tregua gjehenemi. Ju tregu njërës të cilët, grupet të cilët vuaj në gjehenem, me të cilët disa i kafshojnë ftyrat e veta, disa i gërbishin ftyrat e veta, disa i këpusin buzet e tyre, disa i këpusin barqet e tyre, në disa ka thej prej bakri, thej prej qeliku, thoj të gishtave, dhe bëjnë gërvishtje non stop, hiq pandal, me atë çka gërvishtje me atë ushqeje, tmer i madh, lëndët me të cilët kanë qenë të gërvisht, disa një grup njërës, me diçka nga zjari, zjari preke zjarin, preke barkun, preke ftyrën, copohet digje,
Dhe këtë këtë merë ka qenë që pejgamberi është trishtu, dhe me qëllim ju është tregu kjo pejgamberit, që pejgamberit na informojë neve mos jemi nga ato, cilët janë këto njerëz. Janë ato njerëz të cilët e kanë patur mendjen te privatësia e tjerëve. Nuk u ka interesu jeta e tyre, ku ka interesu jeta e tjerëve. I kanë përgojë të tjerët. I kanë fliç namuzin e tjerëve me fjalët, me gojët e tyre. E kanë zgjat gojën ku nuk u kanë drejt ta zgjasin gojën. Kanë prekte të deri i vllaut të vet, ka prekte deri i vllaut i motrës të vet. I ka fliç gojën duke i përzit tjerët, duke vambagajle të tjerëve, duke ndërhyte privatësit e tjerëve. Njëzit dërë më të dënorit kanë që këto, fundi i gjenemit, Zotin arrynë nga këto vlesër. Prandaj, pasi që është këthyre, pejgamberi Resila është këthyre me myshdet të mëdhaja, me përgëzimet të mëdhaja. Vlesër, dy ajetet të fundit të surës Bekara janë dhenë pejgamberit mua atere, kur e ka pat takimin pejgamberi sa me Allahu Dhulxhelal. I është dhënë një përgëzim tjetër se cili person i cili vdes pa i bëshirk Allahut, se cili besimtar i cili vdes pa i përshujtur shok Allahut, dhe garantë që dhe të hyë në gjennet. Kjo garantë i është dhënë pejgamberit në miraç. Kjo përgëzim i është dhënë pejgamberit në miraç. Pesë kohë të namazit, këtë formë, këtë status të sotit, këtë obligueshmëri e ka marrë në gjennet, e ka marrë në Isra dhe miraç. Për Allahu Dhulxhelal e zbret me një hedhje shumë të madhe, andaj, namazi për në është miraç pasi që nuk i është bo obligim në tokë pejgamberit namazi, po i është bo obligim në qiell, është një obligim nga qielli, më i lartë obligim është namazi, vlezër. Pra ne do të pejgamberi, namazi për besimtarin është miraç, është ngritje. Vlezër, përveç kësaj, Allahu Dhulxhelal dhe shumë myshde tjera i ka dhënë pejgamberit alayhis salam, shumë premtime për ummetin e tij. Po ashtu shumë takime janë bo, dhe në fund, pasi që zbriti, përfundoi kjo udhtim, kjo mucize. Tani, si reagojnë besimtarët? Besimtarët reagojnë ashtu si duhet të reagojnë një besimtar. Dhe pikërisht historia evidentojnë reagimet e Ebu Bekrit, shokut për të ngushtë të pejgamberit, i cili Allah pa u taku me pejgamberit. Allah nuk e ka informu pejgamberit se çka ka ndodhë brëm. Shkun myshikët dhe deshtën ta provokojnë Ebu Bekrit, duke i thënë që a din çka, ky shokujo thotën se kështu. Çfarë tha Bekri? Çfarë tha Ebu Bekri radhiyallahu anhu? Tha që, nësi e keni ndigju me veshtë juaj nga goja e pejgamberit, unë s'ka nevojë të takojmë me atë. S'ka nevojë ta mas ta logjikoj shpejtësinë atë këtë me formulat e fizikës atë në kënde. Do me thënë ta provokoj logikën time. Po thënë që nëse ka thënë diçka pejgamberi, jo që është e vërtet, mëse e vërtet. Por mu kam baru. A të thënë pejgamberi, a gandëme? Po, bave për mua, thotë Ebu Bekri. Melekët i apin oficin e sidik, i sinqert, pikërisht për këtë reagim. Se e meritoj. Nuk hyni të thote, unë mendoj që, kështu, për besimtarin, diçka, çka, shgana, Allah, të baroj puna. Njërë besoj, mande shiko dhe elaboroj, si qëfar, po njërë besoj. Allah nuk dhe të pyë se ty e, a mund ta kuptosh ti këtë punë apo s'mund ta kuptosh dhe mande ta bëj ose mos e bëj këtë punë? Sipas logjikës tënde, ti si mendon? Nuk është këtu. Neve i nënshtrohemi ligjeve të Allahut. Jo ligjet e Allahut të nënshtrojnë logjikës tonë. E si ishte reagimi jo besimtarve? Reagimi jo besimtarve ishte si çdo herë që kanë reaguar. Edhe pse pejgamberi këtë çelloi. Numrin e karavanit e çelloi. Cin ditë duhet të mbrej karavani prej Palestinës në Mesjidi Haram në Qabe e çelloi. Kohën e qëlloj, ditën e mërkur në mëngjes, në kohë të lindjes të djelit, ato të të brin, e qëlloj. Se qka ka në rethin të Mezhidi Aksas, në Palestinë, në Kudus Sherif, e qëlloj, kret e qëlloj, pejgamberi selam. Me dëshmitar, që po ashtu është, dhe nga natyre, jo ka besimtarët. Mirë po a besu në fund, jo nuk besu. Nuk besu, edhe pse në detajet gjdo që qëlloj pejgamberi selam, nuk besu. Edhe pse e dishin që ka shkuar, qka i dan ata? Mund t'ja dhe një magjin dhe një sihër. Ti krete që lobe, krete në regullje, po dhe një magjin dhe një sihër. Prandaj tha Allahu Dhulxhelal, o pejgamber, ti kësiku se atyre tua mundësojsh me shkall të ypi në përqiej, dhe ta shohin me syt e tyre të gjveshura, edhe gjennetin, edhe gjenemin, edhe mizanin, edhe siratin, krete të shohin, kur dhe zbresin dhe thojnë, ishte dhe një sihër, nuk ishte realitet. Prandaj, mëse vramendje ti bindish ato, kjo është myshde për besimtarët, tu ka përgëzime për besimtarët, tu ka derse për besimtarët, tu ka mesaje për besimtarët, ka fitime për besimtarët, dhe sa që besimtarët, dash të thësh diçka shumë të madhe, diçka shumë të vogël, ato reagimin e kanë të njëjtë, nuk besojnë.
Allahu na ruaj nga ato. Allahu na bën nga ato të cilët namazet e jona do të jenë miraç dhe ngritje për ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.